Kjo grupa këtu si që shikoni, është mbi manastirin e Shëmbrëdhëmbit dhe kanë gërmirë për të gjetur Florinj. Edhe është bërë mbas 90-s, gërmirja është bërë mbas 90-s, edhe asnjë nga banorët e Voskopojës nuk e di se kush e ka gërmirë dhe nga ishin dhe çfarë ishin dhe çfarë gjetën apo nuk gjetën. Kjo është historia kësaj. Vazhdon ja 3-4 metra nga gryka, 3-4 metra kanë gërmirë, edhe këtu kanë hedhur gjithë dheu. Mbas 90-s, besoj nga 97-a që kishin dhe frikë njerëzit të pyesnin, të benin, të dilnin, dhe asnjëri nuk e di se pse kanë gërmirë, se që gjetën, se që nuk gjetën. Tu ndodhemi mbi manastirin e Shëmbrëdhëmbit, jemi në zonën e Shëmbrëdhëmbit dhe ky sheshi i Shëmbrëdhëmbit. Po në kohën e komunizmit, këtu vinte enveri në fushim 10 ditë, 2 javë me të gjithë ata që e rrethonin, edhe me sigurimin e shtetit, edhe banonte 10 ditë këtu në çadra për freskim, pasi Voskopoja ishte e freskët. Edhe tash i thonë edhe banorët të sheshi komandantit këtu, nga që i ka ngelur emrin nga enveri komandanti, po faktikisht emrin e ka sheshi i Shëmbrëdhëmbit, i manastirit i Shëmbrëdhëmbit. Edhe këtu ka pushuar, do me thënë, në kohën e komunizmit. Edhe rreth 20 minuta më kembë, do të vëmë në rreth afërsisht 30 dhoma në mal, brenda në ndhe, që ka qenë spitali i Korçës, në rras lufte, gjithë spitali i Korçës do shpërngulleshe aty. Dhe ishin repartet me rathe, gjitha veglat ishin. Dy javë, gjithë doktorët vinin benin praktikë dhe pastrim gjithë veglat që tishten nga deshmëri në ko lufte spitali. Dhe është kjo rruga që do ecim, ne do vazhdojmë. Ndërsa majtas, vete rruga për në fshatin Shqipskë, që është një urë shumë e vjetër, 700 vjeqare, dhe një kishë, për vitin 2010 kisha me bukur e restauruar në Evropë, ka marrë dhe certifikatën në Amsterdam të Hollandës, edhe do vëmë të vizitojmë këto dy vende neve. Edhe dritat elektrike, aju spitali në rast lufte, si që kishte në udhëqja që do shpërthej lufta do në sulmojnë, vinin nga centrali i Viskuqit, basi në Viskuqit ishte centrali parë. Edhe me kanal, me linjë, vinë të deri në këto dhomat që ne do vëmë të vizitojmë bashkë. Këtu tani jemi mbi manastirin e Shëmbrëdhëmbit, edhe në këto gropat, këtu si që shikoni, gjatë djegjes së tretë Voskopojës në 1916, e shkaktuar nga Salibutka, 40 burra voskopojarë u pushkatuan këtu mbi Shëmbrëdhëmb, 39 vdiqen vetëm njeri, shptovi se beri si i vdekur, edhe radhe aji, faktikisht i plagosur, basi i këna taj u ngritë zvarë, dhe vetëm një njeri ka shptuar. Dy nga ta ishin dalarë të babajtim. Dy nga ata 20 që vdiqen këtu. Po aje dojgji Voskopojin, i beri një ultimatum që talshoni qytetin se do të pa luftë, do t'ju dhe, këta i ben pak rezistencë, edhe pas ta aje dojgji e plaçkiti, veri shumë pështërsira, edhe me femra, me djallë njën tjetër, zuri 20 veta në rrugë dhe i pushkatovi këtu, mbi manastirin e Shëmbrëdhëmbit. Flitët Salibutka për Shqiprin e kanë venë patriot, për Voskopojnë është Zjarvenës. Gjithë zona tonë me mbanë Salibutkën Zjarvenës. Kjo këtu tani është rruga që në kone komunizmit makinat të ushtarake 4x4, zisat, ata zilat, silin materiale që undërtua spitali ushtarak në nëmal edhe silin gjithë pajisjet që dueshin për spitalin kalonin nga kjo rrugë. Tani është degraduar se kanë kaluar 20 vjetë edhe nuk ka vendor njëri, me gjithë ata akoma ekziston si rrugë. Edhe makinat vinin shumë afer yrjes e spitalit me materialet të ndryshme si pas nevojave. Thank you.
Në gjithë gujtin që ne kemi bërë, është, do më thënë, kuptohet që është një zonë shumë e fshetë, cila ka qenë arsye që Enver Hoxha zgjodhi që pikërisht në këtë zonë të Voskopojës të ndërtohet edhe këtë spitalin që shumë pak banor të Voskopojës e din, do më thënë. Po, deri para 90-s ishte zonë ushtarake e ndaluar, nuk, absolutisht nuk mund të afroheshe do të asë në afrësi, pas i ruheshe nga ushtarë dhe nga posbloqe, dhe zgjodhi këtë zonë se është një zonë shumë e fshetë, në mes të pyjeve nuk duket fare asë nga avionët, se është ka një pozicion shumë të fshetë, edhe afrë dhe Korçë, se rruga Korçë Voskopoj ishte afrë dhe zgjodhi që ishte të vinte me njerë në qo se do niste luftat, në tasë lëmonë në Shqipërinë, si që mendon të diktatori, atëre gjithë spitali i Korçës do shprëngulleshe këtu, ku ishin të gjithë are parte, si që ishin në Korçë, ishin dhe këtu. Edhe kur të jemi 5-6 metrë larkë derës së spitalit, e të themë të një jemi 5 metrë larkë, juve nuk do të gjeni, do të kaqë vend të fshetë kanë gjetur. Ky ishte kanali që furnizohet që e spitali i Korçës në rrasë lufte me korrent nga Viskuqi. Pasi në Viskuq ishte centrali parë elektrik i rrethit të Korçës dhe kishte linjën toksore nga Viskuqi në spitalin mbi Voskopoj. Vazdojmë akoma rrugën për të vajtur tek spitali që është komplet i gjithë në nënmal. Aty është dhe kanali që liste spitalin me Viskuqin për të marrë rrymën elektrike në rast se do bombardonin aleatët ata Anglo-Amerikanët edhe Grekët. Ja ku duke edhe kanali. Rruga si që shikoni e shumë e fshetë, duhet një dhe rëfys, ndryshe nuk e gjendot. Ja shikoj edhe vetë sa rrugë e fshetë është. Këtu tani, pak me largë këtu, është një qezmë. Ne i themi qezmë ushtarit, se ata ushtarët që benin punime, se punuan shumë vjetë që ube spitali, me vitet gjenjo, e ajo shtëris, këtu më bëshni në ujë dhe që këtu mërni në ujën. Eshtë kjo qezma që tani ishtë degraduat, po prapë ekziston si qezmë, edhe këtu i theshim në qezme ushtarit. Basi që këtu e tutje nuk mund të kalon të me asë një banor i Voskopojës, se ishte zonë ushtarake, sekret ushtarak, se ati për balë të ashtë është spitali, dhomat në nënmale, dhe deri këtu nuk të lejoni, bilas deri këtu s'lejoni vinje. Do thënë kjo ishte via që ndante kufirin për të hyrë spital. Edhe pak më tutje që nuk mund të afrosh absolutisht. Ishte zona e mbrojtur e gjitha. E mbrojtur nga ushtria, nuk mund të afrosh asnjë banor i Voskopojës. Dihet numri deri para 90, pastaj më 90 u shkatrua. Dihet numri ushtarëve që ndihmonte, do thënë për asnjë. Deri sa u ndërtua vazhdoi me vite të tëra. Shumë ushtar aty ishin një shesh i madh, aty ishin tërë çadrat e ushtarëve të gjenjës që ndërtonin që punuan me vite tëra, pa mbarim ushtarë që e bënë gjithë me krah. E kjo është dhe qezma që merrnin ujë.